Italia qendrore është goditur gjatë natës nga një tërmet i fuqishëm me magnitud 6. Bilanci i viktimave deri tani është 63, por kjo shifër pritet të rritet pasi 150 persona rezultojnë të zhdukur në rënoja. 10 njerëz janë plagosur dhe janë transportuar në spitale për të marrë mjekim. Epicendra e tërmetit ishte në një zonë pranë Perugjas në thellësinë 4 km, ndërsa lëkundjet zgjatën rreth 20 sekonda. Gjatë natës u regjistruan rreth 50 tërmete me magnitud më të ulët në një zonë të gjerë në rajonet Lazio, Marke, Umbria dhe Abruzzo. Lëkundjet janë dier edhe në kryeqytetin Rom. Mira banor mes panikut kanë dalë në rrugë. Pasojat më të rënda janë shënuar në qytetin Amatrice. Kryebashkiaku Sergio Pirozzi deklaroi se dëmet këtu janë të pallogaritshme, pasi qyteza nuk ekziston më dhe rrugët hyrëse në të janë bllokuar, duke vështirësuar kërkimet. Operacionet e kërkim shpëtimit në gërmadha vijojnë që prej orëve të para të mëngjesit, nga skuadrat e specializuara por edhe vullnetarët që po gërmojnë edhe me duar për gjetjen e trupave. Mes rënojave kishte edhe njerëz të gjallë që kërkonin ndihmë. Sta tranquilli, adesso stanno arrivando anche i vigili, cerchiamo di toglierle questa, perché noi stiamo aspettando per non fargli fa male, va bene? Perché Mediat raportojnë se janë shpëtuar disa banorë, mes të cilëve edhe dy fëmijë vëllezër. Kryeministri Renzi në një konferencë të shtyp, lansoi punën e mbrojtjes civile dhe vullnetarëve, ndërsa siguroi banorët se nuk do të jenë vetëm në këto orë të vështira. Puna vazhdon dhe duhet të bëheni gati për emergjencën e orëve, ditëve e javëve të ardhshme. Prioritet tashmë është gërmimi. Italia di si të veprojë në momentet e vështira, të tregoj më të mirën e saj. Angazhohemi se askush nuk do të mbetet vetëm, asnjë familje, asnjë zonë. Në qytetat e goditura po përgatiten qendrat për pritjen e të pastreve. Në zonën e Rjetit autoritetet kanë bërë apel për lirimin e gjakut për të plagosurit. Për t'i përballë situatës emergjente është mobilizuar edhe ushtria. Ndihmat për banorët në zonat e prekura kanë bërritur nga gjithë Italia, ndërsa Bashkimi Evropian është treguar i gatshëm të ofrojë gjithashtu ndihmë. Për nga intensiteti, tërmeti është krahasuar nga Departamenti i Mbrojtjes Civile me ato të vitit 2009 në Aquila, ku gjetën vdekjen 309 persona.